Shënohet një tjetër viktim nga koronavirusi dhe konfirmohen 82 raste të reja. Ministri ja lejon private të bëjnë testet serologjike që nuk e zbulojnë sëmundje. Këshilli politik mbledhet nesër për të diskutuar ndryshimet kushtetuese në tryezë dhe përfaqësues të tjerë të opozitës parlamentare. Arrestohet i riu nga kruja që është frytëzuar për prostitucion një vajzë 17 vjeçare, nën akuzë janë edhe 4 persona të tjerë, të gjithë në pranga. Aksident me kantur të plagosur në aksin Levante-Pelem, policia rrugore ndëshkon shoferët me shpejtësi të lartë, hiqen 9 patenta, vendosen 12 gjoba. Kryeministri i Kosovës u përgjigjet akuzave për rinisjen e bisedimeve me Serbinë, dialogu si edhe njohje reciproke, por pa i prekur kufit. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Komplikacionet e koronavirusit i morën jetën dhe një grua nga Shkodra e cila ndodhej prej ditësh në terapi intensive në spital. Ajo shënon viktimën e 112, ndërkohë që testimet konfirmuan edhe 82 raste të reja. Mjekët thonë se situata në dy spitalet COVID mbetet shqetësuese për shkak të numrit lartë të pacientëve. Një 69-vjeçare nga Shkodra ka humbur betejën me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar në total numrin e viktimave në vendin ton në 112. E moshuara, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nuk vuante nga sëmundje bashkëshoqëruese dhe prej disa ditësh ndodhi në gjendje të rëndë në spitalin infektiv. Ndërkohë situata paraqitet serioze në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2, pasi vjen të shtohet numri i personave të shtruar. Në 24 orët e fundit, një 69-vjeçare nga Shkodra, e shtruar në gjendje të rëndë, me gjithë trajtimin dhe përpjekjet e stafit mjekësor, ka humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllimet familjarëve. Aktualisht në të dy spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqen Droqi, po trajtohen 123 pacient, 17 në terapi intensive dhe një pacient është intubuar. Shqetësuese mbetet edhe rritja e numrit të infektuarve. Sipas ministrisë, nga 331 testime të kryera gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar 82 raste pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si Vijon: 32 raste në Tiranë, nga 7 raste në Kavaj dhe Fier, 5 në Korçë, nga 4 raste Shkodër, Durrës, Elbasan, nga 3 raste në Kruj, Kurbin, nga 2 raste në Lezhë, Vlorë, Mirdit dhe Dibër, dhe nga 1 rast në Has, Lushnje, Mallakastër, Kukës dhe Ura Vajgurore. Ministria e Shëndetësisë ju drejtohet të gjithë qytetarëve të konfirmuar pozitiv me COVID-19, por që janë në kushte shtëpie, të respektojnë karantinimin e detyrueshëm. Autoritetet u bëjnë apel qytetarëve që të mos e ulin vigjilencën për asnjë moment dhe të respektojnë distancimin fizik, si dhe të vendosin maskën detyrimisht në ambientet e mbyllura me qëllim parandalimin e infeksionit. Në kulmin e pandemisë së koronavirusit në Shqipëri, Ministria e Shëndetësisë vendos të liberalizojë analizat serologjike. Tashmë ato do të bëhen edhe në laborator privat të certifikuar nga shteti, por ministria pranon se këto analiza nuk tregojnë nëse je apo jo i prekur nga COVID-19, ndërsa nuk thuhet asgjë për koston e tyre financiare. Analizat serologjike sipas Ministrisë së Shëndetësisë tashmë mund të bëhen edhe në laboratorët privat, por në asnjë rast nuk tregoj nëse ju jeni infektuar apo jo nga koronaviruse. Këtë e pranon edhe vetë ministria, e cila sqaron se ky test nuk tregon dhe nuk duhet përdorur për të evidentuar infeksionin aktual. E vetmja gjë që tregon analiza serologjike, thon autoritetet, është për të mësuar nëse ke kaluar apo jo sëmundje në të shkuarën. Por edhe në këtë pikë, debati mes ekspertëve është i madh, pasi testimet të tilla tregojnë ngarkesën virologjike të personit dhe jo domosdoshmërisht praninë e SARS-CoV-2. Në çdo rast, do të duhet të kaloj 1 deri në 3 javë pas infeksionit që trupi të prodhojë antitrupa. Me gjithë këto pikpyetje, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur ta liberalizojë këtë treg, duke i dhënë një hapësirë privatit për të bërë analiza sipas testeve të certifikuara nga Instituti i Shëndetit Publik. Por ndërsa shumë njerëz janë të shqetësuar për gjendjen e tyre e duan të dinë më shumë mbi këtë çështje, autoritetet nuk tregojnë se sa do të jetë kostoja e një analize të tillë, duke krijuar edhe hapësira për abuzime financiare. Ministria e Shëndetësisë thotë se këto teste janë të rëndësishme për të kualifikuar ata persona që mund të jenë dhurues gjaku,
një produkt që përdoret edhe për të sëmurët me COVID. Analizat ndërkohë do të përdoren edhe për qëllime studimore, në mënyrë që të vlerësohet numri njerëzve të infektuar, por duke përfshirë edhe ata infeksione që nuk janë identifikuar. Një ditë më parë, autoritetet njoftuan hapjen e laboratorit të dytë të mikrobiologjisë në QSUT për të shtuar në masë testet serologjike, ndërsa me këtë vendim, duket se më të favorizuarit do të jenë privatët. Shefi i kardiokirurgjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, mjeku Edvin Prifti, është prehur se më në fund Universiteti La Sapienzës në Itali ka hedhur dritë jeshile në lidhje me ilaçin për kurimin e COVID-19. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Prifti shkruan se shkencëtarët kanë zbuluar që laktoferina mund të jetë çelësi i trajtimit të virusit. Mjeku i njohur sqaron në postim se laktoferina është një protein që merret nga nënat, çka tregon se pse fëmijët janë më imun ndaj sëmundjes. Kjo protein shkatron substancat virale dhe nuk lejon ato të bie në kontakt me sistemin imunitar të njeriut. Ndryshojmë temën e informacionave tona, Këshilli Politik do të mlidhet nesër për të diskutuar ndryshimet kushtetuese, një nga çështjet që ka rikthyer përplasjet e forta politike, si dhe ka vënë në rrezik marrëveshjen e 5 qershorit. Ndryshe nga më parë, këtë radhë në Tyrezë do të marrë pjesë edhe propozuesi i amendimeve Myslim Murrisi. Opozita parlamentare do të këmbgul për hapjen e plotë të listave, duke prekur kështu edhe koalicionet parasjellore. Tyreza e Këshillit Politik zgjerohet edhe me një përfaqësues të opozitës parlamentare. Rimledhjes së tij do t'i bashkohet edhe Myslim Murrisi përveç Urdinaj Darit. Në mbledhjen e sënës do të diskutohet për ndryshimet kushtetuese që çojnë hapjen e listave, çka diktojnë ndalimin e koalicioneve parazgjedhore, këtë herë në praninë të më shumë përfaqësuesve. Nga majoranca përveç Damian Gjignurit pritet të jetë edhe Edi Rama. Kryeministri ende nuk është deklaruar zyrtarisht nëse do t'i bashkohet Tyrezës së Këshillit Politik pas vendimit të opozitës së bashkuar për të përfaqësuar edhe me Gazmend Bardhin, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, përveç dy negociatorëve, Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili. Në njoftimin e 28 deputetëve firmatar për ndryshimet kushtetuese, përveç ndryshimit të sistemit, një pikë për të cilën këmbëngulen se do të diskutojnë është depolitizimi i administratës zgjedhore, për të cilën në marrëveshjen e 5 qershorit për kodin e ri elektoral mes majorancës dhe opozitës së bashkuar, është dakordosur që ajo të vazhdohet të jetë politike. Nëse Edi Rama do të jetë në tryezën e Këshillit Politik, ai do të shkojë atje siç është deklaruar për të bindur opozitën e bashkuar për të mirat që i sillin listat e hapura vendit dhe se ai do t'i përmbahet marrëveshjes së 5 qershorit deri në fund. Arritja e një marrëveshje për ndryshimet kushtetuese duket e pamundur. Pas votës pronë në Komisionin e Ligjeve, Partia Demokratike është deklaruar se nuk do të pranojë asnjë ndryshim që cënon dakordësinë mes palëve për kodin e ri elektoral, ndërkohë që kryeministri Edi Rama është i vendosur të shkojë drejt hapjes së listave me votimin në parlament. Një 23 vjeçari akuzuar për shfrytëzim prostitucionit të një vajze 17 vjeçari në Kruj u arrestua nga policia. Alket Brata ishte shpallur në kërkim jo vetëm për abuzimet me vajzën minorene, por edhe për kërcënimin që kishte bërë familjes së vajzës, duke i vënë triton në derën e shtëpisë pas dëshmisë së saj në polici. 23 vjeçari u kap në kuadër të operacionit Nikla, i cili deri më tani ka çuar në prang nga edhe 4 persona të tjerë të përfshirë në shfrytëzimin e minorenës. Policia bëri të ditur se personi kryesor që abuzoi me vajzën u arrestua në flagrancë kur ai po drejtonte një makinë pa patent. I riu ishte i shpallur në kërkim nga qytetata e Krujës, ndërsa tashmë i është caktuar masa arrest me burg për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, nxitja për përdorimin e drogës dhe shfrytëzim prostitucioni. Zvërnesi në Vlorë por tërheq gjithnjë e më shumë vizitor vendas dhe të huaj. Kjo zonë është njohur për plazhet ranore, po ashtu edhe për manastirin dhe objektet e tjera të kultit. Vlora nuk ofron vetëm bregditin e mrekullueshëm për turistët vendas apo ato të huaj. Vizitat në qendra historike janë një kombinim aktivitetesh, teksa vendos të pushosh në këtë qytet. Manastiri i Zvërnecit është një nga vendet tashmë të njohura, sidomos për vizitorët e huaj. Turistët shprehen të impresionuar si për natyrën ashtu edhe për historinë e këtij objekti kulti. Kemi ardhur, kemi dëgjuar shumë për Zvërnecin, na pëlqen shumë natyra, deti. Të më thënë, njëftoj gjithës të vizitoni Vlorë, është shumë bukur. Jo, kemi arru dhe për të parë edhe këto, manastirin, kishat. Prerë të parë vim edhe, po bëjmë edhe këtë rritë.
për shëndet të familjeve tona. Kemi ardhur vizitojmë edhe objektet e kultit. Yeah, really impression. Hera e parë që ndodhem në Shqipëri dhe vërtet është bukur. Jam interesuar për të vizituar të tilla vende historike apo kulte fetare. Jam I impresionuar nga ky vend. Pozicioni gjeografik I këtij ishulli tërheq turistët edhe jashtë territorit të manastirit. Vizitorët zgjedhin të kalojnë edhe orët e tjera në plazhet e zonës që ofrojnë pamje piktoreska. Prej mos e një muaj, pazari vjetër I Korçës, një nga destinacionet kryesore të qytetit, u ka dhënë jetë aktiviteteve kulturore dhe mbrëmjeve magjike për vizitorët në këto ditë pandemie. Krahas pazarit, qyteti juglindor po I rikthehet gradualisht edhe jetës artistike. Prej tre ditësh në borin e Muzeut Kombëtar të Arsimit, trupa e aktorëve të teatrit Anton Zako Çajupi po interpreton komedin Pas Vdekjes. Një komedi ku si radhëherë është zhvilluar në natyrë, ndërsa spektatorët kanë qenë të detyruar që të respektojnë distancimin fizik. Po ashtu janë marrë masa nga ana e autoriteteve për të nxitur turistët që të vizitojnë Voskopojën dhe zonat e tjera turistike të cilat po vuajnë efektet negative të shkaktuara nga pandemia. Ne do të lidhemi tani direkt me kryetarin e Bashkisë së Korçës, zotin Sotiraq Filo, për të folur më shumë mbi turizmin në kryeqendrën e Juglindjes, sidomos në këto kohë pandemie. Zoti Filo, përshëndetje. Përshëndetje. Si e ka qitur Korçën ky sezon I pazakon turistik? Po, si që thate edhe ju në përshkrimin tuaj, ky është një vit I jashtëzakonshëm për shkak të situatës të pandemisë, I cili fatkeqësisht e ka prekur në mënyrë negative një sektor të rëndësishëm që ne kemi zhvillimit ekonomik në qytetin bashki që është turizmi. Megjithatë, dal nga dal ne po përpiqemi që t'i kthehemi sado pak normalitetit edhe aktivitetit ekonomik në fushën e turizmit, kuptohet, duke marrë parasysh rrethana në cilat ndodhemi dhe duke respektuar rregullat dhe udhëzimet e institucioneve përgjegjëse. Zoti Filo, mbrëmjet korçare janë ndër më të preferuarat për vizitorët. Çfarë masash keni marrë që qyteti të mos u humbas gjallërinë e tij edhe në këto ditë vështira? Po, si që fillova të thoja, ne jemi duke u përpjekur që dal nga dal t'i kthehemi normalitetit, kuptohet, duke mbajtur një balancë ndërmjet respektimit të rregullave dhe nga ana tjetër edhe zhvillimit të aktiviteteve të ndryshme me qëllim që sektori turizmit të mos dëmtohet në masë të madhe. Ju I përmendët që aktivitetet që po zhvillohen në pazarin e vjetër të Korçës, pra dora-dorës pazari është duke u rikthyer normalitetit, duke respektuar rregullat në të njëjtën kohë, po dhe duke marrë atë gjallërinë të cilën e ka pasur para momentit të pandemisë. Pra kemi lokale të cilat kanë muzikë live dhe pazari në vetvete është vazhdon të jetë një pikë dhe një destinacion I rëndësishëm turistik për qytetin. Bashkia e Korçës nga ana tjetër është duke u përpjekur që të organizojë disa aktivitete të cilat jo vetëm do të mbajnë në një nivel të gjallërisë në qytet, por pse jo do të shërbejnë edhe marketimit të qytetit dhe të bashkisë si një destinacion I rëndësishëm turistik në Shqipëri. Ne para pak javësh organizuam festivalin e karnevalit, I cili në kushtet në të cilat ndodhemi në pjesën më të madhe u zhvillua me grupe të vogla shpërndara në qytet dhe patjetër edhe në pjesën online ku qytetarët u ftuan nga ana e bashkisë që të vishen me rastin e festës karnevalit të shkrepin fotot e tyre dhe këto t'i bëjmë publike në rrjetet online. Patëm dje premierën e një shfaqjeje pas vdekjes të Çajupit në ambientet e mësojtores të parë Shqipe, pra në oborin e mësojtores. Ndërkohë gjatë kësaj fundjave do të kemi mik festival I cili do të rikthehet për edicionin e tretë të tij, kuptohet, edhe ky edicion duke mbajtur parasysh rregullat e karantinimit apo të distancimit për të mos krijuar problematika në pjesën e pandemisë. Pra ne jemi duke u përpjekur si bashki që të organizojmë ato evente të cilat kanë qenë të rëndësishme në paketat tona të eventeve, kuptohet, duke I përshtatur në kushtet e reja dhe duke e vënë fokusin gjatë këtij viti në drejtim të promovimit dhe të marketimit të Korçës si një destinacion I rëndësishëm. Zoti Filo, Korça përzihet edhe për turizmin malor, por edhe për atë kulturor. Si I promovoni ju destinacionet Dardha apo Skopoja, por edhe Vitkuqi, ku ende ka probleme me infrastrukturën?
Pa tjetër që Korça ka një paket të plot turistike, e cila përmbledh ato që ofron qyteti Korçës, ku unë do të veçoja pjesën e muzeumeve, pjesën e trashëgimisë kulturore, po dhe pjesën e jetës të natës me pazarin, me restorantet apo me baret dhe me muzikën live. Por këto janë të kombinuara dhe me ato që ofrojnë rrethinat turistike të Korçës, disa prej cilave ju i përmendët janë Darda, Voskopoja, Vidhkuqi, Bobështica. Pa tjetër që dhe këto destinacione janë afektuar në mënyrë negative nga situata krijuar për shkak të pandemisë, por ne jemi duke u përpjekur që të bëjmë një marketing të këtyre destinacioneve dhe të kemi mundësi të ruajmë atë pjesë të sezonit turistik që mund të ruhet edhe mund të shpëtohet edhe mund të zhvillohet në kushtet në të cilat ndodhemi. Ka pasur zhvillime të rëndësishme në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës në Vidhkuq për shembull, krahas investimeve që ne kemi bërë së fundmi me rekonstruksionin e plot të rrugës. Tani shumë shpejt do të fillojmë edhe punimet për ndërtimin e ujësjellësit të ri të këtij fshati, ndërkohë që në Dardhë do të fillojnë përsëri shpejt një investim i Fondit Shqiptar të Zhvillimit për rekonstruksionin e plot të rrugës që çon në këtë fshat, ndërkohë që nga ana e bashkisë do të investohet në një rrugë brenda fshatit. Voskopoja po ka pasur investime të rëndësishme në vitet e fundit, pra unë besoj që nga ana e infrastrukturës gjendja është shumë e ndryshme krahasuar me atë që kemi gjetur disa vite më parë, ndërkohë që edhe këto fshatra ashtu si qyteti i Korçës kanë qenë pjesë e eventeve turistike që janë organizuar nga ana e bashkisë, paketat e festave, kur disa prej tyre janë organizuar pikërisht në këto fshatra, në këto destinacione turistike, me qëllimin kryesor për t'i promovuar ato. Zoti Vilo, pushteti vendor mund të lehtësoj pasojat e pandemisë për sektorin e turizmit. Ju çfarë hapash keni ndërmarrë në këtë drejtim? Pa tjetër që edhe ne jemi përpjekur që brenda hapsirës edhe mundësive ligjore dhe financiare që na krijohen të ndihmojmë sa do pak që të mundemi bizneset në këto momente të vështira. Kemi pasur një paketë në ndihmë të biznesit e cila ka konsistuar në ndarje në këste të tarifave lokale dhe në shtyrjen e tyre në kohë për periudhat të tjera, jo ato që kanë qenë të përcaktuara më përpara në ligj. Kemi përjashtuar nga pagesa e tarifave për zënjen e hapësirës publike, edhe bare dhe restorantet cilat shfrytëzojnë hapësirën publike për nxjerrjen e tavolinave dhe karigeve jashtë, ndërkohë që jemi në bashkëpunim me biznesin edhe për të identifikuar mundësitë tjera që mund të bëhen nga ana e bashkisë për të lehtësuar situatën në cilën biznesi ndodhet. Zoti Filo, unë të falenderoj për informacione dhe ndarja në këtë lidhje me Skype. Faleminderit edhe juve për mundësinë që më dhatë për të diskutuar dhe biseduar me ju. Faleminderit. Ndalemi në të tjera zhvillime, dy shofer dhe dy pasagjeru plagosën rënd sot në një aksident që ndodhi në aksin kombëtar Levan Tepelen. Automjetet po udhëtonin me shpejtësi të lartë që duket se është bërë dhe shkak për përplasjen e fortë. Një aksident i rënd me 4 të plagosur u regjistrua gjatë orëve të pasdites kësaj të diele në aksin rrugor Levan Tepelen. Aksidenti ndodhi në afërsi të fshatit Kafaraj, ku një kamionçin që drejtohej nga një 55 vjeçar nga Vlora u përplas me një mjet tip Renault që udhëtonte drejt Tiranës. Si pasojë goditjes tepër të fortë, të dy makinat u shkatëruan plotësisht në pjesën e përparme, ndërsa morën plagë të shumta në trup, dy drejtuesit e mjeteve si edhe dy pasagjerë. Të plagosurit u transportuan me urgjencë drejt spitalit të Fierit, ku mësohet se ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Shkak dyshohet të ketë qenë shpejtësia e lartë. Në vetëm 4 orë kontrole, policia rrugore e Tiranës pezulloi 9 patenta dhe vendosi 12 gjoba. Shoferët të ndëshkuar u kapën duke ecur me shpejtësi shumë të lartë në nasën e madhe, duke krijuar rrezik për veten e tyre si dhe për përdoruesit e tjerë të rrugës. Dhjetra shoferë vazhdojnë të tregojnë të papërgjegjshëm në rrugë, duke thyer rregullat e qarkullimit e duke u kthyer në rrezik për jetën e tyre dhe të personave të tjerë. Këto pamje të shpërndara nga policia e shtetit tregojnë drejtues automjetesh që udhëtojnë në një segment unazës së madhe në daljen jugore të Tiranës me shpejtësi maramendse.
Radari vendosur në orët e mbrëmjes ka kapur të ashtu quajturit pilot, që po lëvistin me shpejtësi që arrinte deri në 162 km në orë. Vetëm në 4 orë monitorimi dhe kontroli, u konstatuan shumë shkelje, ndërsa u pezulluan 9 patenta për shpejtësi mbi normat të lejuara. Po ashtu rrugorët vendosen edhe 12 gjoba. Ditët e fundit ka patur një shtim të numrit të aksidenteve, kryesisht për shkak të shpejtësisë. Ndërko reziku nga shkeljet e regulave të qarkullimit është bërë edhe më i madh, pasi në akset kryesore ka një shtim të levizjeve për shkak të sezonit veror. Një zjarri i madh ka përfshirë të diel kurorën me pisha në malin e Milotit, për hapja flakëve rrezikoi edhe banesat që ndodhen pranë zonës. Për pasojë zjarri ka alarmuar banorët, të cilët janë vënë në lëvizje për shuarjen e flakëve. Pas njoftimit për ngjarjen, zërfisit dhe shërbimi pyjor nisën ndonjëherë punën për vënien e flakëve në kontroll, por ndërhyrja ishte e vështirë për shkak të terrenit të thyer dhe mungesës së rrugës. Masivi pyjor mbi qytetin e Milotit është një nga më të dëmtuarit në vend nga zjarret, që prej fillimit të këtij viti shumë hektar me pemë dëshkure janë përfshirë nga flakët për shkaqe të panjohura. Opozita në Prishtinë e quajti të papranueshëm rinisjen e dialogut me Serbinë në kohën kur kreu i shtetit ishte duke u marrë në pyetje në Hagë, por kryeministri Hoti ju përgjigj akuzave duke thënë se bisedimet por i kthejnë shanset për njohje në reciproke pa prekur kufit. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti thekson se përfundimi i dialogut me Serbinë është njohja reciproke dhe normalizimi i marrëdhënieve Prishtinë-Beograd. Me anë të një postimi në Facebook, Hoti e shkruan se qeveria e tij ka marrë përgjegjësitë shtetërore në dialog në bazë të kushtetutës. Me vendosmëri dhe guxim ne evituam rrugën qore dhe qasjen izoluese dhe morëm përgjegjësitë shtetërore në dialog. Këtë e bëm pa hezitim, pasi u dhëhiqemi nga parimi i ruajtjes së integritetit territorial dhe unitaritetit të shtetit, si edhe nga respektimi i plot i kushtetueshmërisë. Kjo është qasja jonë në dialog, që është legjitime dhe e vetme. Koha e politikës izoluese dhe e frikës për të u përballur është tashmë pas nesh. Hoti thekson mëtej se qeveria e tij e ka rikthyer Kosovën në vendin që i takon, për krah ndërkombëtarve, dhe se askush nuk po e përmend më integritetin territorial të Kosovës. Për një muaj ne rikthyem Kosovën aty ku e ka vendin, për krah miqve të ndërkombëtar. Nga një raport i lënduar me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, tani kemi mbështetje nga të gjithë për cakun e dialogut, që është njohja reciproke dhe normalizimi i marrëdhënieve. Për një muaj ne hoqëm nga çdo diskutim temën e integritetit territorial të Kosovës, të cilën më nuk e përmend kush. Reagimi i kryeministrit Hoti vjen pas kritikave ndaj tij nga partitë opozitare në Kosovë, lëvizjeve të vendosjes dhe Partia Demokratike, dhe së fundmi edhe nga këshilltari i presidentit Hashim Thaçi, Adil Behramaj. Ky i fundit me anë të një postimi në Facebook, shkruan se të ulesh me nxitim dhe kokmë vete përballë Vučić dhe Lajçak në tavolinën e dialogut, në momentin që presidenti i shtetit merret në pyetje nga gjykata speciale, nuk është as etike dhe as e mençur. Kryeministri Hoti u takua më 16 Korrik me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të rifillimit të dialogut Kosovë-Serbi pas 20 muajsh ndërprerje, ndërsa presidenti Hashim Thaçi ndodhej në prokurorinë e Hagës, ku për 4 ditë me radhë u mor në pyetje për akuzat ende të pakonfirmuara për krime lufte. Një bienale edhe për karikaturën vjen për herë të parë në Shqipëri. Qindra vepra nga shtete të ndryshme po ekspozohen në Pogradec në nderim të artistit Niko Nikolla. Punimet më të mira ndërkohë do t'i prezantojnë publikut edhe në qytete të tjera. 300 punime nga 50 vende anëmban botë sjellin për të parën herë në Shqipëri bienalen e karikaturës. Ky prezantim arti bëhet në nder të karikaturistit Niko Nikolla. Bienalja piknisjen e ka në Pogradec, ndërsa synon që 120 karikaturat më të mira të prezentohen në ekspozita në shumë qytete në Shqipëri. Për artistin Bujar Kapedziu, një aktivitet i tillë i pari i këtij formati në Shqipëri, do të thotë shumë për artin ton. Ky është një sukses dhe mua më pëlqen që bëhet një bienale fillimisht me karikaturë, pra me humorin. Dhe është edhe me emrin e një humoristi të quar, të një shkrimtari të humorit Niko Nikolla. Dhe aq më bukur që bëhet në Pogradec. Pra bëhet një festival i karikaturës, ndoshta me sa mbaj mendon dhe me sa mendoj, është hera e parë që krijohet një festival ndërkombëtar i karikaturës
në Shqipëri. Familjar të karikaturistit Niko Nikola vlerësojnë bienale në nder të artistit e njohur. Do të jetë një aktivitet që do të sjellë prurjet më të fundit të karikaturës në botë. Kjo është e para dhe ajo që është shumë kryesore dhe që unë kam gëzim ta them sot, është që Pogradeci përfaqëson Shqipërinë në hartën e karikaturës botërore. 120 punimet e përzgjedhura do të printohen në përmasa më të mëdha dhe do të shërbejnë për ekspozitën, ndërsa ndalesa e parë pas Pogradecit do të jetë Korça. Aktiviteti final do të mbahet nga data 18 deri në 20 shtator, dy ditë në të cilat do të flitet edhe për kineman dhe humorin. Sporti I judos nuk e gjetur vëmendjen e dur nga institucionet shtetërore në Shqipëri. 23 vjeçari Indrit Sulha, fituesi 10 medaljeve ndërkombëtare, rrëfen vështirësitë dhe objektivin për të kualifikuar në Tokyo 2021. Indrit Sulhaj, treherë kampioni I Ballkanit në sportin e judos, është një shembull që ndiqet nga shumë fëmijë. 23 vjeçari stërvitet çdo ditë për të qenë mes më të mirëve, ndërsa objektivi I tij mbetet I njëjtë. Kualifikimin në Tokyo 2021. Synimi parë që kam 4 vite që jam duke u munduar shumë të ajo është lojë olimpike Tokyo, që janë 2021 tani. Jam gati 5 vene më poshtë olimpiadës. Kjo jo që falë unë nuk kam dash më shku më lartë. Gjithë sportistat jashtë jam mundëson shtetit gjitha këtë gjyrat. Unë paka shumë I kam mundësu falë vetës time. Fituesi I 78 medaljeve ndërkombëtare gjatë 12 viteve karierë sportive, kërkon një mbështetje më të madhe nga shteti, pasi si që Çullhaj tregon, ende nuk po I kushtohet rëndësia e duhur judos. Sportit judos, si gjithë sportet e tjera, atë fokusim kam, si që më kanë atë... Se që mbështesin sportet e tjera në përgjithësi e një dhe gjuhë dhe me judon. Unë kërkoj shumë nga shteti që pak në sportistat dhe litarët I mbështesi, sepse sportet individuali janë duke hecur shumë. Sekretari I përgjithshëm I Federatës Shqiptare të Judos, Labo Qapo, e cilëson si një sukses kualifikimin e Çullhaj në Olimpiadë, dërsa thekson se prioriteti federatës mbetet brezi I ri. Sportisti që është Indrit Çullhaj I kualifikuar në lojat europiane, po e theksoj që është I kualifikuar jo me ftesë dhe është kandidati I mundshëm për të marrë pjesë në Tokyo 2021 me kualifikim. Kemi një program të federatës botërore që kanë adoptuar disa shtete botërore judo për fëmijë në shkolla. Çullhaj synon të shënoj historinë duke u bëri pari sportist shqiptar që kualifikohet në lojrat olimpike në sportin e judos. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit ose në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takohemi në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.